Përgjigje e mundshme e BE-s në pyetjen e Vučićit e rëndësishme edhe për Kosovën. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pas takimit të Këshillit të Lartë për bashkëpunimin themeluar për përmirësim raportesh Greqi-Serbi dhe i mbajtur në Selanik, tha se Serbia dëshiron të di se në cilën afat mund të hyjë në BE, kur të përmbushen të gjitha kushtet, pasi që me këtë njerëzit do të ishin të motivuar dhe reformat do të zbatoheshin më lehtë. Ai bëri thirrje Bashkimit Evropian që qartë dhe hapur të thotë se çfarë pritet nga Serbia rreth çështjes së Kosovës, shkruan Gazeta e Re. Sebi Tyçi, ligjërues në Universitetin e Winchesterit, pohon se BE deri më tash ka ndjekur politikën e ambiguitetit kreativ ose dykuptimësisë kreative dhe se vështirë do ta braktisë atë lloj politike. Mirpo kjo politikë ka hasur në probleme dhe nuk ka pasur shumë sukses, ka lejuar që të ruan iluzionet e Kosovë dhe Serbi, duke undimuar politikanëve të krijojnë edhe mite të reja. Rasti i Asociacion Bashkësisë tregon se kjo politikë ka limitet e veta, ndërsa nga BE presim që të thotë Beogradit se duhet ta njohë Kosovën, shprehet Bytyçi. Por, a mund të konsiderohet e nevojshme edhe për Kosovën kjo përgjigje nga ana e BE-s, pra që t'ja thot troqë BE-ja Serbi se çfarë duhet të bëj ajo karshi Kosovës e të mos shkohet me dy kuptimësi nga ana e BE-s për raportet Kosovë-Serbi. Njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare Dimal Basha në një prononcim dhënë për mediumin ton, thekson se njohja e Kosovës si shtet është kusht imperativ nëse Serbia kërkon të jetë pjesë e BE-s. Sipas tij, Bashkësia Evropiane nuk pranon më antarësim të shteteve me problemet që i ka sot Serbia dhe Kosova dhe prandaj kërkesa e Vučić është në një formë fillimi përgatitje se opinionit publik në Serbi për njohje të tillë, por ndryshe vetë Vučić dhe administrata e tij e din mirë përgjigjen e kësaj pyetjeje. E njohësi i çështjeve politike në vend Arben Rugova tregon se Serbia që nga viti 99 e din që nuk e ka më Kosovën de facto dhe de jure, mirë po. Sipas tij, këtë të fundit, aspektin juridik heziton të pranojë me që synon të nxjerrë sa më shumë të drejta për serbët, kosovar dhe fonde për veten. Beogradi zyrtar po ashtu ka provokuar, shantazhuar e sabotuar direkt dhe përmes pakicës serbe shtetin e Kosovës në vazhdimsi edhe sot, me qëllim që të pengojë zhvillimin e tij normal si dhe në një mënyrë t'ju dëshmoj përëndimorve si për krasë të shqiptarve se projekti i tyre do të dështoj. Këtë qasje destruktive të politikës serbe e ka toleruar në vazhdimësi Bashkimi Evropian duke përdorur standarde të dyfishta për balë Serbisë dhe Kosovës me shprej se kështu do të arritë josh Beogradin zyrtar dhe të largojnë ndikimin rus në Balkan dhe varsin e liderve serb prej Kremlinit. Mirë po, kjo politikë burokratike e Bashkimit Evropian, politikë pa guxim dhe me ide të mjegulta, ka dështuar të disiplinoj Serbinë e cila dihet botërisht se është shkaktare të gjitha luftrave në ish Jugosllavi, deklaron Rugova. Përveç provokimeve që Beogradi zyrtar vazhdon t'ia bëjë Kosovës, ai thot se është shtuar çasja destabilizuese e Rusisë te disa vende fqinje të Serbisë, në veçantë në Maqedoni dhe në Mal të Zi. Tashti presidenti serb Aleksandar Vučić po përpiqet të bëjë sikur është i gatshëm të merr disa hapa drejt njohjes së Kosovës, duke mos e quajtë njohje, por duke e njohur të kaluarën e tij. Unë dyshoj se ai, ashtu sikur se ka vepruar dhe në të kaluarën, liderët serb po përpiqen të vënë në lajthitje Bashkimin Evropian dhe të përfitojë prej tij politikisht dhe ekonomikisht si gjoja lider i moderuar e pro-perëndimor. Ai nuk beson se liderët e vendeve të Evropës perëndimore do t'i besojnë Vučićit, por ai gjithashtu nuk pret prej tyre të jenë të drejtë për drejtë dhe t'i kërkojnë Serbisë njohjen e Kosovës. Ani pse disa zyrtar të rangjeve të ulta ju kanë bërë të ditur Beogradit zyrtar se integrimi në Bashkimin Evropian do të ndodhë vetëm pas njohjes së Kosovës. Sa i përket asaj se a duhet Prishtina zyrtare të kërkojë nga Bashkimi Evropian ndryshim të çasjes së deritanëshme, vlerësoj se e para që duhet bërë është ajo t'ia ndryshojë çasjen vetvetes në raport me Brukselin dhe Beogradin. Qeveria Kosovare duhet të ndryshoj formatin e bisedimeve në Bruksel, duhet të bisedoj vetëm për raportet fqinësore me Serbinë, jo për rregullimin e brendshëm të Kosovës. Të ndërpres negociatat sa herë që Beogradi provokon sikur që ishte rasti i trenit dhe të kërkoj afatizimin e këtyre bisedimeve, pra të dihet kur do të marrin fund, pavarësisht a do të rezultoj me njohje reciproke apo jo. Kujtojmë që Serbia në bisedimet për antarësim me BE-n ka edhe kapitullin 35 i cili ka të bëjë me normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën dhe të rregulloj dhe gjeneroj rrugën evropiane të Serbisë.